Olti Hyseni është talenti shqiptar që po spikat me Danimarkën në Europianin U19. Dje i shënoi dy supergola Uellsit U19, ndërsa danezët fituan 3-0 në raundin e tretë të grupit A. Sulmuesi shqiptar mbajti të shiritin e kapitenit në sfidën me Uellsin, ndërkohë zhbllokoi sfidën në minutën e 20, ndërsa rezultatin e vulosi në minutën e 63. Hyseni qëndron i dyti në renditjen e golashënuesve me tre gola, pasi më parë i shënonte Gjermanisë. Danimarka ndërkohë e mbylli si vend të tretë në grup pas Spanjës dhe Gjermanisë, duke siguruar play-offin. Sulmuesi 18 vjeçar është një nga talentet më të vlerësuar në Danimarkë për krahun e majtë. Në elitë luan me ekipin e Sondriske. Mbetet për t'u parë nëse Federata Shqiptare e Futbollit apo Federata e Futbollit të Kosovës do e bindin për t'u larguar nga Danimarka, kjo pasi ka luajtur në të gjithë moshat e këtyre të fundit. Ylber Ramadani i ka dhënë lamtumirën Lecces përmes një postimi në rrjetet sociale. Mesfushori i kombëtares largohet pas 3 vitesh në klubin e Serisë A dhe tashmë do të vijojë karrierën te Çorum, klub që luan në Superligën turke. "Lecce, shtëpia ime, dua të të falenderoj nga thellësia e zemrës për këto 3 vite që i kalova këtu, sikur të kisha jetuar këtu për 30 vjet. Dua të falenderoj drejtorin Corvino, Trinchieri dhe presidentin. Dua të falenderoj të gjithë trajnerët e mi që më kanë mbështetur gjatë këtyre 3 viteve në Lecce dhe së fundmi tifozët e mrekullueshëm që më kanë mbështetur gjithmonë si në kohë të mira, ashtu edhe në të këqija. Ju uroj gjithë të mirat. Do të të ndjek gjithmonë, Lecce", shkruan Ramadani në rrjetet sociale. Marash Kumbulla është gati të nisë një kapitull të ri në karrierën e tij. Pas përfundimit të huazimit te Mallorca, mbrojtësi i kombëtares shqiptare do të rikthehet te Roma, ku do të provojë të bindë Gasperinin për një vend në skuadër. Në një intervistë për Sport Italia, 25 vjeçari preku disa tema, duke folur për objektivat e Shqipërisë, trajnerin e ri të kombëtares, eksperiencën në Spanjë, rikthimin te verdhekuqtë, raportin me Gasperinin dhe Ivan Juric, si dhe finalen e Ligës së Europës të humbur ndaj Seviljes në Budapest. Kombëtarja. Kumbulla nisi intervistën duke folur për kombëtaren shqiptare dhe objektivat që sipas tij duhet të ketë skuadra në vitet e ardhshme. Mbrojtësi kuqezi komentoi dhe ardhjen e trajnerit të ri Maran. "Personalisht nuk e njoh, por duke ndjekur Serinë A kam parë se ka bërë një karrierë në nivele të larta. Ende nuk kemi folur, por jam i sigurt se kjo do të ndodhë në shtator." Për Kumbulla, Shqipëria nuk duhet e konsiderojë më pjesëmarrjen në kampionatin europian si një arritje të jashtëzakonshme, por si një objektiv që duhet të përsëritet rregullisht. "Objektivi ynë duhet të jetë normalizimi i pjesëmarrjes në Europian. Mendoj se do të ishte shumë bukur të arrinim këtë objektiv. Kemi një publik të jashtëzakonshëm, kur luan Shqipëria, për shqiptarët ekziston vetëm kombëtarja. Shpesh kur luajmë, shqiptarët që jetojnë jashtë kthehen në Shqipëri vetëm për të parë ndeshjen. Do të ishte shumë e rëndësishme të arrinim këtë objektiv", u shpreh Kumbulla. Roma. Mbrojtësi 25 vjeçar pritet t'i bashkohet Romës në grumbullimin veror, ndërsa ardhmja e tij mbetet ende për t'u vendosur. Kontrata e tij me klubin verdhekuq është në fuqi deri në vitin 2028 dhe lojtari nuk e fsheh dëshirën për të punuar me Gasperinin. "Do të më pëlqente shumë të punoja me të. Kam punuar me të vitin e kaluar për një muaj gjatë fazës përgatitore, por sigurisht që e njihja dhe më parë. Mendoj se i kam karakteristikat e duhura për mënyrën e tij të lojës. Do ta shohim në javët e ardhshme, sepse nuk varet vetëm nga unë apo nga ai. Unë do të përpiqem të paraqitem në grumbullim gati për të treguar sa vlej dhe më pas do të vendosim së bashku. Kam vetëm fjalë pozitive për trajnerin, e njihja dhe më parë dhe mendoj se karriera e tij flet vetë. Do të vij në grumbullim gati për të luajtur shanset e mia dhe më pas do të vendosim të gjithë së bashku se cila është zgjidhja më e mirë për të gjithë", shtoi mbrojtësi i kombëtares. Mallorca. Sezoni i fundit në Spanjë nuk rezultoi ai që kishte imagjinuar. Mallorca ra nga La Liga, ndërsa vetë Kumbulla u kushtëzua dhe nga dëmtimet, duke mos arritur të ketë vazhdimësi në fushë. "Shumë gjëra nuk shkuan siç i kisha shpresuar. Ramë nga kategoria pavarësisht se grumbulluam 42 pikë. Normalisht në 42 pikë siguron mbijetesën disa javë para fundit, por këtë sezon renditja e La Ligës ishte disi e pazakontë. Në aspektin personal pata disa dëmtime që nuk më lejuan të kisha vazhdimësi. Kam kaluar një sezon pozitiv duke luajtur 36 ndeshje dhe jam shumë i kënaqur me atë që kam bërë atje. Në përgjithësi në Spanjë kanë një qasje ndryshe nga Italia në disa aspekte, edhe mënyra se si përgatiten për ndeshjet është ndryshe." Liga e Europës. Një nga temat që u rikthye në intervistë ishte dhe finalja e Ligës së Europës e vitit 2023 ndaj Seviljes. Kumbulla u shpreh në të njëjtën linjë me Jose Mourinho, duke besuar se arbitrimi ndikoi në rezultatin e asaj sfide. "Jam dakord me trajnerin kur thotë se me një arbitër tjetër ndeshja do të kishte përfunduar ndryshe. Kishte episode mjaft të qarta dhe në 90 minutat e lojës duhej të fitonim ne. Më pas te penalltitë mund të ndodhë gjithçka." Fatkeqësisht shkoi kështu, shtoi ai. Monza. Në fund mbrojtësi shqiptar u ndal te Ivan Juric, treneri që i dha mundësinë të debutonte në Serinë A me Hellas Verona dhe që sipas tij ka pasur ndikim të madh në karrierën e tij. Aktualisht Juric drejton Monzën dhe në Itali ka thashetheme se mbrojtësi mund të transferohet atje. Kam vetëm fjalë pozitive për të. Ai më bëri të debutoj në Serinë A dhe fjalë për fjalë ma ndryshoi jetën. Mënyra e tij e stërvitjes dhe karakteri janë shumë të ngjashme me Gasperinin, nuk e di pse gjërat nuk funksionuan kohët e fundit, nga përvoja ime nuk gjej asgjë negative. Ka bërë mirë si te Verona ashtu dhe te Torino. Te Roma mbërriti në një moment të vështirë pas De Rossit, kur ambienti nuk ishte i kënaqur. Edhe te Atalanta nuk pati kohë ndaj nuk di cili është motivi i vërtetë. Monza është një skuadër e mirë për të rifilluar. Futbolli i tij ka nevojë për kohë, sidomos për fazën përgatitore, që për të është gjëja më e rëndësishme. Mendoj se mund të rikthehet shumë mirë, u shpreh mbrojtësi shqiptar. Stiven Shpendi vazhdon të jetë një nga emrat më të kërkuar të merkatos së verës në Itali, por këtë herë interesi për sulmuesin shqiptar lidhet me një projekt të veçantë. Sipas raportimeve të mediave italiane, Avellino po punon për të ribashkuar në të njëjtën skuadër vëllezërit binjakë Shpendi, duke synuar transferimin e Stivenit nga Empoli dhe Kristianit nga Cesena. Klubi i Avellinos e sheh si një mundësi interesante krijimin e një dysheje sulmuese me dy futbollistët shqiptarë, të cilët konsiderohen ndër talentet më premtues të brezit të tyre. Megjithatë, realizimi i këtij operacioni nuk pritet të jetë aspak i lehtë. Sipas mediave italiane pengesa kryesore mbetet aspekti ekonomik, si Stiveni ashtu dhe Kristiani kanë vlerë të rëndësishme në treg dhe një transferim i dyfishtë do të kërkonte një investim të konsiderueshëm nga Avellino. Pikërisht për këtë arsye nëse negociatat nuk ecin sipas planit, klubi mund të detyrohet të përqendrojë përpjekjet vetëm te njëri prej dy sulmuesve. Për sa i përket Stiven Shpendit e ardhmja e tij mbetet një nga çështjet më të rëndësishme të merkatos së Empolit. Sulmuesi shqiptar autor i 15 golave sezonin e kaluar në Serinë B, konsiderohet një nga asetet më të vlefshme të klubit, si nga ana sportive, ashtu edhe financiare. Interesimi për 22 vjeçarin nuk është i ri, Javët e fundit emri i tij është lidhur edhe me Padovën, Palermon dhe Frozinonen, ndërsa tani dhe Avellino është futur në garë me synimin për ta afruar në një skuadër ku do të luante krah për krah me vëllain e tij binjak. Nga ana e Empolit nuk ka ende sinjale për një negociatë konkrete me Avellinon, por drejtuesit e klubit janë të vetëdijshëm se Shpendi është një nga futbollistët më të kërkuar në këtë merkato. Në rast të një oferte të rëndësishme, largimi i tij mund të jetë një nga operacionet më të mëdha të verës dhe një burim i rëndësishëm të ardhurash për ndërtimin e skuadrës së re. Nëse Avellino arrin të realizojë planin e saj, vëllezërit Shpendi mund të ribashkohen për herë të parë në nivel klubi, një skenar që do të përbënte një nga historitë më interesante të merkatos së kësaj vere në futbollin italian. Kthesë e papritur për të ardhmen e Arijon Ibrahimovic, sulmuesit shqiptar i cili është nën kontratë me Bayern Munich. Futbollisti 20 vjeçar që po monitorohet nga FSHF prej vitesh, duket se do të zgjasë qëndrimin e tij te kampionët bavarezë dhe ka marrë garanci nga vetë Vincent Kompany. Ibrahimovic ishte dhënë huazim te Heidenheimi në sezonin e fundit duke luajtur rregullisht me këtë klub dhe marrë vlerësime pozitive Kjo ka shtyrë Bayernin që të rishikojë situatën e anësorit të sulmit dhe në vend që të vendosë për shitjen e tij, do ta mbajë dhe do t'i ofrojë rinovimin. Mësohet se tani atij do t'i ofrohet rinovimi i kontratës deri në vitin 2028, me firmën që do të vijë në javën e ardhshme, pasi Vincent Kompany e do në radhët e ekipit si një alternativë më shumë në repartin ofensiv, duke i garantuar më shumë minuta. Edhe pse Ibrahimovic kishte marrë oferta nga Gjermania dhe klube të tjera europiane, ai ka pranuar propozimin e klubit dhe tashmë pritet vetëm zyrtarizimi i firmës. Kristjan Asllani do të shitet në këtë merkato vere nga Interi. Menaxheri i njohur italian Federico Pastorello u shfaq dje në selinë e klubit pasi duhet të dërgojë oferta për Asllanin. Në Itali do të jetë e vështirë që të kënaqen kërkesat financiare të Interit, ndaj dhe zhvillimet e reja mund të vijnë nga jashtë vendit. Arabia Saudite është një destinacion i preferuar nga klubet për raste të tilla. Kujtojmë se në edicionin e kaluar Asllani u huazua fillimisht te Torino dhe më pas te Beshiktashi. Pavarësisht se paraqitja me klubin turk u konsiderua pozitive, Beshiktashi nuk ishte i gatshëm të paguante 11 milionë euro për kartonin.